Amerikanët e kanë bërë edhe një herë të qartë se Sali Berisha nuk është e ardhmja politike në vend. Sipas tyre, të votosh për koalicionin Berisha Meta për SBA-t është një kthim pas për vendin. Deklaratën e ka bërë ekskluzivisht i dërguari i posaçëm i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. I pyetur se sipas të gjitha gjasave e konfirmuar kjo edhe në sondazhe, alianca e Berishës dhe Metës është forca kryesore opozitare në vend. Dhe a do të bashkëpunoj SBA me Berishën si drejtues opozitar, Escobar e ka thënë qartë se nuk e kupton sepse shqiptarët duhet të shojnë mbrapa. Për mua nuk e di pse njerëzit duhet të shojnë mbrapa në të shkuarën për aq kohë, sa mund të shikojnë drejt së ardhmes. Do të preferoja të mos komentoja shumë rezultatin zgjedhor, por dua të sjell në vëmendje progresin që ka bërë Shqipëria për këto 30 vite. Shqipëria ka ecur përpara në integrimin euroatlantik dhe ka ngritur nivelin e besueshmërisë në arenën ndërkombëtare. Që kur nuk e ka pasur më parë dhe ka shumë sfida që duhet të përfshihen në programimin dhe agendën, thot ai. Deklarata e tij është në një linjë me atë të pak ditëve më parë kur ishte në Tiranë. Escobar ia bëri të qartë Berishës më 14 prill se damka e non gratës nuk hiqet sido që të jetë rezultati i zgjedhjeve, po ashtu ai e cilsoi atë si të shkuar dhe pa të ardhmë për vendin. Para së gjithash pozicioni ynë për këtë individ është shumë i qartë. Nuk njoh asnjë person që të ketë arritur të ndryshojë përcaktimin e dash sipas legjislacionit ton duke fituar zgjedhjet. Thënë kjo, mendoj se Shqipëria ka të ardhme të jashtëzakonshme dhe të përqendrohet tek e ardhmja. Ka shumë njerëz që duan të tërhiqen tek e shkuara. Nuk është ky një vend që Shqipëria duhet të shkojë, ai është e shkuara, thotë Escobar. Pra duket se për amerikanët Berisha është një person i zhytur në afera korrupsioni dhe nuk ka kthim pas në këtë aspekt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.